Macedonia po bën zgjedhje të rëndë, por të vërtet, e ardhme juaj është në bashkimin evropian, dërsa ju jeni në rrugën e duhur, porositi presidenti Austris Alexander van der Bellen, pas takimit me shefin e shtetit Stevo Pendarovski. Bellen porositi se nuk duhet humbur kohë dhe se duhet të shfrytëzohet interesimi i BE-s për të vazhduar rrugën drejt antarësimit të plot. Jas, imam na vistina ogromno razbiranje za frustracijata koja što e prisutna v odnos na vreme trenje, to na razgovorite, na pregovorite, говорите со унијата, но токму поради тоа е важно овој моментум, би рекол, ова ново забрзување, зајакнатиот интерес на ЕУ 27 да bide iskoristen. Presidenti Pendarovski tha se së shpejti do të formohet grupi punës për përpilimin e amandamenteve në kushtetut dhe thirr opozitën që të marrë pjesë në mënyrë aktive në miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Nëse i fusim edhe bulgarët në kushtetut, sigurisht se nuk do të dështoj shteti, tha Pendarovski. Ako opozicijata reši da ne učestvua ni vo работната група, која ќе биде доправа формирана од Министерството за правда, ниту во Комисијата за уставни прашања во парламентот, значи ни на експертско, ни на политичко ниво, како што до сега се барем нивните јавни изјави, јасно е дека и јас да се понудам да го организирам, да организирам таа дебата, тие повторно нема да учествуваат. Мислам дека грешат и затоа уште еднаш и од оваа позиција ги повикувам да се вклучат и на експертско и на политичко ниво, да ги кажат своите аргументи. Presidenti Austris van der Bellen foli në kuvent ku deputetëve u tha se tani është e rëndësishme që të ecni përpara dhe të mos e lëshojmë antarësimin në BE dhe se për këtë qytetarët e Maqedonisë do të jenë mirënjohës. Presidenti Bellen shkoi te varri Goce Dëlçevit ku vendosi kuror lulesh duke nderuar revolucionarin Maqedonas.